E sot mi janë gjanë si dy pika loti me djeshmen. Djeshmen, të djeshmen, ku rinia nuk e di, për munges të drejtsis, për mbuluar krimet që kryeshin, binëna dhe babalarët tuaj, të reja, të kurbinit, lejës, mirditës, të rinjë, të kurbinit, lejës, mirditës, që jeni sot të salë, në bëtë zemra malë, që jeni gjithmonë, në kraun e themeluzve, në kraun e qëndrestarve, kishte një parull, sa e që bënin krime, sa e që qonin burg njërës pa fajshem, apo i vrisnin pa gjyqë, sa e që shpronsonin, sa e që varfronin, sa e që shkonte thika në palcë, e s'kishte as buk misri, thonin, qëfar don populli bën partia, qëfar thot partia bën populli. Sot quhet konsultim kombëtar. Është njëjti mentalitet. Konsultim kombëtar. Pasi e ka varfruar Shqipërinë si askush. Pasi e ka zbrazur nga rinia si askush. Pasi e ka vjedhur si askush. Pasi ka ngritur në fron veset më të këqija, llumin e shoqërisë. Dhe ka nxjerr jashtë institucioneve. Njerëzit, burrat dhe gratë e vyshëm, duke e mbushur me hajna e kriminel, parlamentin, qeverinë dhe institucionet, që s'janë më institucionet se si takojnë me qytetarëve, tani Edi Ramën a çon formular për të na pyet a duhet me imshtet gratë me 3 fëmijë. Ndërkohë që policia ti i tërheq zvar gratë 80 vjeçare sepse mbrojnë shtëpinë e tyre si në Tiranë dje. Na çon formular me pyet a duhet legalizu kanabisi. Ndërkohë që e ka marrë vesh gjithë bota që në Shqipëri zgjedhjet shkatrohen dhe vidhen për shkak të aleancës së Edi Ramës me baronët e kokainës, me baronët e krimit. Nuk është gjë tjetër vetëm një përpjekje e fundit e një regjimi i cili nuk është qeveri. Po njësoj si diktatura e para 31 viteve është një regjim në koma. Një vdekur i pakallur politikisht. E për fat keq, ndërkohë që gjithë energjia jonë, e gjithë forca jonë, e gjithë vëmendja jonë duhet përqendrohej për t'i dhënë një grusht fort dhe përfundimtar regjimit, për t'i kthyer Shqipërinë shqiptarëve, për t'i kthyer në shinat e saj demokracinë e brisht me shumë probleme 31 vjeçare. Dhe për t'i dhënë mundësi brezit të ri që të bëjë realitet ëndrrën 31 vjeçare për një Shqipëri europiane, që do të thotë për një Shqipëri demokratike të vërtet, ku parlamentari me të vërtet përfaqësoj qytetarin. Dhe mos të vi aty si përfaqësues i klaneve apo grupeve të hajnisë qeveritare apo të krimit organizuar. Në vend që të përqendronin pra gjithë energjinë tonë betejën opozitare që kemi shpallur prej ditës së parë me një synim për të kthyer legitimitetin dhe demokracinë. Jo për të njohë, se kur nuk e njohim rezultatin e 25 prillit, sepse është manipulim, është rezultati masakrës zgjedhore, por për detyruar Edi Ramën dhe regjimin e tij të pranoj atë që do sot shumica, ndryshimin. Ndryshimi vjen me votë. Vota duhet garantuar përmes një reforme të thellë sistemit zgjedhor. Përmes një reforme administrative territoriale që ja kthejmë bashkitë dhe komunat njerëzve. Përmes vettingut politikanëve, që ti detyroj politikanët të shkojnë para drejtësisë, e të tregojnë xhepat e kontot e tyre, të familjarëve të tyre dhe lidhjet e tyre. Duke filluar nga unë i pari, jo thon tre të tjerët, secili nga një arsye apo nga një sebeb tjetër. Pse jo? Pse gjyqtarët, prokurorët po? Pse policët po? Tani dhe noterët po, nesër do thon dhe zetoristët, edhe blegtorët, edhe bletarët, edhe peshkatarët, edhe zdrukthtarët, vetëm politikanët nuk duan vetting. Pse? Sepse kanë për të fshehur. Kanë shumë për të fshehur. E pra, po e rikthehem edhe një herë që jemi krah njëri tjetrit. Siç kemi qenë nisjet rrugtimit ton si familje politike. Nuk ka qenë rrugtimi lehtë, jo. E di mirë se jemi e vetmja familje politike
në Europën ish komuniste që nuk ja doli, do të tashemte diktaturën me goditjen e parë. Si që dim fare mirë, se herën e dytë kishim krah djepin e demokracisë botërore, gardianin e demokracisë botërore, flamuri cilit ndodhet prapë këtë salë, si që ndodhet gjithmonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mesazhet e James Bakerit, dhe përfaqësuesit të tij në krah të Partisë Demokratike në vitin 1992. E pra e dim të gjithë, dhe e din gjithë shqiptarët, që sa herë ndodhemi para tiranive, tiranisë komuniste që përmbysëm 92-shin me votë, dhe tiranisë korrupsionit, të krimit organizuar, dhe të marrëveshjeve të hapura të fshehta, me faktorët e tranzicionit, dy kushte duhet përmbushim, në mënyrë që ta përmbysim edhe këtë tirani. E para të qëndrojmë krahët njëri tjetrit, me mendjet e hapura, të vendosur, të qartë, plot guxim e plot shpresë për Shqipërinë nesër, dhe e dyta mos ta humbasim busullën, busullën tonë, busullën e Partisë Demokratike, Partisë Euroatlantike, antikomuniste, perëndimore, pro-europiane, pro-amerikane. Dhe këtë nuk e përcaktojnë fjalët, por e përcaktojnë veprat. Veprat tona kanë folur qartë. Atëherë kur Shtetet e Bashkuara përcaktuan si personat pa dëshiruar në grata personazhet botës krimit lidhur me Partinë Socialiste. Duke ndjekur njëtën standard dhe me kompetencat dhe pushtetin që ju deleguat të kun me një antar një vot, edhe unë ka marrë gjedin vendim me nëndë shtator, me shpresën dhe besimin se Sali Berisha do t'ja kursen të demokratve atë që u përpoj që të bënte dhe që përpij që ta bëjë edhe këto ditë të fundit. Duke i thënë, na lë të të nderojmë për atë pjesë të mirë të historisë. Na lë të vazhdojmë për para, sepse një standart kemi vendosur, një standart që kemi mbështetur dhe ti. Kush është non grata nuk duhet jetë në politikë, ma dje më shumë se kaqë. Por, për fatë keqë, interesat personale ju vendosën sakrificës së demokratëve të Kurbinit, të Lezhës, të Mirditës e gjithë shqiptarëve. Dhe jemi sot këtu pikrisht si pjesë e atij mentalitetit vjetër që e përmendi dhe avokat Duka. E vërtet që si kemi dhënë dorën asnjëherë njëri tjetrit, se ka dhënë mundësia me i dhënë dorën njëri tjetrit.